Shkodra, shqyteti i dytë më i prekur nga COVID-19, teksa regjistruar 49 raste në total, ndërsa në 24 orët e fundit, në qytetin Veriori janë zbuluar 4 raste të reja të prekur me koronavirus, nga 7 në total që u evidentuan në të gjithë vendin. Për më shumë informacion, do të lidhemi me korespondentin tonë në Shkodër, Teodor Gjerga. Teodor, të përshëndes. Atëre, çfarë dihet për rastet më të reja? Janë kontakte nga tashmë të prekurit me koronavirus, apo kemi të bëjmë një vatër të re në Shkodër? Fatkeqësisht duhet të thënë, Bruna, bëhet fjalë për tre vatra të reja, të paktën kështu dyshohet nga njësitë vendore të kujdesit shëndetësor, të cilët tashmë kanë izoluar këtë zonë. Bëhet fjalë për dy persona nga lagja Saloha Lili, një tjetër nga lagja Kiras, që nuk ka lidhe me personat të prekur me parë me COVID-19, si dhe një person tjetër nga lagja Tre Heroj. Njësitë vendore të kujdesit shëndetësor dhe ekipet epidemiologjike kanë izoluar më njëherë këtë zonë dhe kanë marrë kontakt me familjarë të cilët kanë qëndruar në këto momente me këto persona të prekur dhe pritet që në këto momente të kryen dhe analizat e tyre për të parë nëse është përhapur apo jo virusi. E duhet thënë që pas një qetësimit situatës në qytetin e Shkodrës, ka krijuar pak frikë për rishfaqjen e rasteve të reja, pra krijimi këtyre tre vatrave. Po, ndërkaj Teodor, kjo është java e Pashkëve katolike. A ndihet atmosfera në qytetin e Shkodrës, ndonë se këtë herë do të mungojnë dhe ceremonitë fetare? Duhet thënë që atmosfera ndihet, por shumë e vagët. Pas një vizhdimi që bëra në mëngjes në tregjet e qytetit, duhet thënë që kishte shumë pak qytetarë ndonëse, edhe për shkak të masave të marra nga policia shtetit për të ndaluar në çdo mënyrë personat të cilët të vizit të pa autorizuar për të hyrë në tregje, për të bërë pazarët, për shmangur kështu grumbullimet e mëlla dhe skenat as pak gënshme që kemi parë ditë më parë në qytetin e Shkodrës, por nga kontakti që patëm dhe me shqicit, duhet thënë që nuk dihet si herët e tjera atmosfera Pashkës. Edhe duhet të në simbolika kësaj feste, si që është Veza, duhet të në që gjitha dyqanet janë bëllur edhe shumë pak në mënyrë private kanë arritur që të siguroj materialet për të përmbushur simbolike në kësaj feste. Ashtu si shtatë dhe ju, mesha të zhvillohet e mbyllur dhe të transmitohet në shumicën e rastëve nga televizionet lokale për të shmangur kështu çdo të bëjë mundshëm apo mundësit mundshme për të përhapjen e COVID-19. Mirë, të falenderoj Teodor.